Në rregull, Viola është tek semaforët e famshëm në rrugën që lidh në fakt Prishtinën me Gjilanin, por është rrugë që lidh edhe dy lagjet, lagjin Qendresa me Mshirin në kryeqytet, ku në fakt janë vendosur, është zonë që shumë e frekuentuar nga këmësorët, e ku janë vendosur disa semafore. Semafori është me thirrje, pra semafor po e thirrë, ai ndalet, i ndal veturat. Njëra në anë po punon thirrja, në anën tjetër nuk e di a kanë të rregulluar këtë thirrje në shtera 3 që po lidhemi direkt. Përshëndetje Viola, a po bën semafori? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për ju Varben dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Siç e thatë edhe ju, gjendemi në Vetenek tek semaforat e famshëm të Veternikut, ku ekipi Kanal 10 ka qenë disa herë këtu dhe ka raportuar për mos funksionim të tij. Situata është sërish e njëjtë, punon vetëm një prontim përkombësor, vetëm në këtë anë ku jemi ne punon, ndërsa në anën tjetër nuk punon. Kemi pasur ankesa të shumë nga qytetarët për shkak se thatë edhe ju që është zonë e cila ka qarkullim të madh të vetura, por edhe kombësor të shumë gjatë ditës. Ne për ta vërtetuar këtë po e provojmë prontimin përkombësor. Okej, okay, apo bën? Ban është rregulluar, edhe mund ta kalojmë rrugën tani. Tani mund ta kalojmë, okay? Më nxjini ndonjë këngë për semaforin, moj. Ka këngë për semaforin, oh, granit. Bëri kësaj radhe, okay, po, po ecim, mirë është në rregull. Sarbenës, sërish kjo anë e prononcimit, sërish kjo anë e prononcimit është jo funksionale. Mirë, ti lëm le të ecin një herë veturat. Dhe nuk ka fare gjatë që të thirën semaforet, jo? Jo, fare, është prish, jo funksionale dhe nuk punon. Duhet presim që vetëm të ketë sa më pak vetura, por është e pa mundur. Sepse kemi qarkullim edhe në këtur, kemi qarkullim shumë të madhë të veturave dhe është shumë e rrezikshme për të kaluar rrugën. Vetëm ne. Mirë që të të flasim me ministrin, Viola, do të shohim një herë për gjithmonë të rregullohet kjo. Pa të patë një ndërhyrje të vogël, mish në përpjekje për ta rregulluar, por duket që ende është problematike, ndërkohë që me ministrin nesër do të flasim edhe për çështjet të mirëmbajtjes rrugëve nacionale, nuk e dim nëse janë përfunduar procedurat e tenderit për pastrimin e këtyre anësoreve të rrugëve nacionale.